Prokuroria speciale Kosovës nuk ka kapacitete për të hetuar dhe ndjekur rastet të cilat janë përmendur në 4 letrat e presidentit Hashim Thaçi, drejtuar prokurorisë së shtetit. Edhe presidenti edhe qeveria bashkë me kuvendin vazhdimisht kanë injoruar sistemin gjyqësor dhe prokurorial, duke mos i ofruar kushte adekuate për punë. Kështu ka vlerësuar Ehad Miftara nga Instituti i Kosovës për Drejtësi, një ditë pasi kreu i shtetit i është drejtuar zyrës së prokurorit të shtetit. Iniciativa e presidentit Thaçi sipas tij mund të konsiderohet më shumë si një retorik për luftimin e kriminalitetit. Andaj një kërkesë e tillë nëse ka qenë, është dashur t'ju bëhet edhe ulëksit vite më parë. 17 vite pas, domethënë për të jetuar për ndjekur këtë vepër penale, do të jetë në radhë të parë e vështirë për të gjetur dëshmitar, për të gjetur dëshmi të cilat pasaj do të mund të zbardhin të vërtetën lidhur me këto krime. E përsëris edhe një herë nëse Instituti i Kosovës për Drejtësi vlerësojmë vullnetin e politikës në momentet kur ata ndajnë buxhet mjaftueshëm, kur i përkrojnë me mjete financiare sistemin gjyqësor dhe prokurial, që në mënyrë pastaj ata t'ju ushtrojnë kompetencat dhe përgjegjësitë e tyre në pajtim me ligjet. Ndërsa Adrian Çollaku thot se është e çuditshme pse presidenti ta bëjë një hap të tillë kur ne jemi në demokraci dhe pushtetet janë të ndara. Pra shon me të jepën këtë aspekt, që të jep publicitet vetës tij. Mirë po sfojashtohet ndoshta edhe mundësia që palemrohet ndonjë arrestim i madh. Mirë po është e çuditshme pse këtë ta bëj presidenti i shtetit, kur në fakt janë organet përgjegjëse që merren sërish me këtë çështje. Lidhur me thirrjen e presidentit drejtuar prokurorisë së shtetit, kanë reaguar edhe dy partitë opozitare AK dhe Nisma për Kosovën. Përkundrazi, ky veprim i tij përbën një tentim për të zhvendosur vëmendjen e publikut nga afera të shumta, ku ai del të jetë i përfshirë, sidomos nga kjo djeshmja me ish guvernatorin Hashim Recepi, thuhet në komunikatën e Nismas. Derisa kjo parti ka kërkuar nga prokuroria dhe gjyqësia që të hetojë me prioritet deklarimin e Hashim Recepit, Alianca për Ardhmërinë e Kosovës deklaratat e presidentit i ka quajtur të vonuara dhe hipokrite. Deklaratat e Hashim Thaçit për hetimin e vrasjeve dhe të krimeve të bëra në Kosovë, qoftë gjatë apo pas luftës në Kosovë, i konsiderojmë deklarata të vonuara dhe hipokrizi të tij. Vetë Zoti Thaçi, që prej vitit 1999 ka qenë personi me mandatin më të gjatë qeverisës në Kosovë, dhe i këto çështje ka mundur t'i kishte iniciuar shumë kohë më parë, thuat në reagimin e AK-s. AK inkurajon organet e drejtësisë që të hynë me themel zbardhjes së të gjitha vrasjeve në Kosovë, pavarësisht përkatësisë etnike dhe politike.